Edhe teshat e trupit i kena pru për këtë vend. Produkte kam mbi 20, kam punëtor prej ditë s'pari, kam pas besnik. Me kontratë i kam pas veç për Ferona i kena pas 7.4 hektar. Unë kom emigrua në 92-ën me disa shokë në Gjermani. Jena shku në Minhen edhe jena paraqit azil si pjesë dërrmuese e asoj gjenerate si na kanë. Jena shku për, me qëllim për mu kthy në Kosovë, 32 vite është domon qëndrimin si e kam Minhen, unë në kohën e fundit jem përqendru ma shumë në Kosovë. Po mërgimtarët të cilët jena konë, jena shku para neve, si u konë domon gjeneratat para neve dhe gjeneratat tona, na çdo sen, domethonë edhe teshat e trupit i kena pru për këtë vend. Pjesa dërrmuese, edhe kena nimu vendit, edhe kena nimu familjarëve dhe sene, domethënë kjo pasuni si duket Kosovë, pjesa dërrmuese është nga mërgimtarët.